Përshëndetje, fansa të programit ton. Po ju tregojmë historinë e re që se keni parë asnjëherë deri më tani. Dhe na vlerësoni me ndonjë like nëse ju pëlqen. E nëse jo, bëni subscribe. Si të qoftë, faleminderit që qëndroni me ne. Sot do të tregojmë historinë që na arriti nga një punonjës e në një anije turistike, ose si që i thojnë kruzer. Në tregimin ka të bëjë me përvojën e saj me persona të ndryshëm. Po botojmë tregimin e saj shumë të këndshëm dhe mësim morë gjithashtu. Administrator dhe fansa, ju përshëndesim të gjithëve nga një anije kruzer turistik që është e Francës. Unë jam një gocë nga jugu i vendit dhe jam në moshën 33 vjeçare. Mbasi mbarova shkollën e lartë, tentova të punsohesha dikund në vendin tim, por nuk gjeta punë, s'kishte kur fash shansesh. Vendosa që të shkoja në Francë për disa kohë, basi atje kisha kushërinin tim. E mendoja që do më ndihmonte të gjeja një punë, se sa do kish kohë që kisha shkuar. Dhe ashtu ndodhi, arrita në shtetin francez si turist dhe pas disa ditësh kushriri me gjeti një punë. Filova të punoja dhe fitoja, por dhe të mësoja gjuhën. Kaluan disa muaj, gati një vit, dhe disi filloi puna të jetë pak e bezdishme, se vinin kontrolor dhe duhet të largoheshim nga vendi i punës që mos të na din që po punojmë pa rregulla, se ishim si turist. Me kalimin e kohës fillova të njoh njerëz dhe desha që të realizoja një qëllim që se kisha ba prej kohësh, por një dit në restorantin ton erdi, ose më sakt të them, erdi disa mysafir që kishin arritur me kruzer turistik dhe duke bërë bisedë normale si me gjithë klientet, me pyt njeri se a do të vish të punosh tek ne në anije. Nëse i kam kushtet e mira, pse jo, i them, me shaka, por unë do shkoja me gjithë që. Mirë thot, këto janë kushtet tona. Ke ushqim të bolshëm, ke pagën çdo 2 javë dhe bonusen si dhe sigurimin shëndetësor, pa marr parasysh se nuk ke leje pune. Ne kemi të drejtë të punsojmë nga çdo shtet evropian. Sigurisht me kontratë pune,
Pastaj ti je edhe e bukur. Zdo të lëm pa të kryer pun, nëse bim dakord dhe me qyri drejt në sy. Me pëlqej oferta se i plëson të gjitha kushtet që këtu si kisha, plus dhe rroga ishte sa dy fishi i restorantit ku unë punoja, por me pëlqente edhe ai shikimi që ishte do me thënës se këtu në restorant zdidin ka vejnë njerëzit nga puna e shumët që kajnë, se njihnim njëri tjetrin. I pyta se kur mund të vij në punë. Që nesër, më thot personi në fjalë, që ai vet ishte me prejardhje afrikane, por shtetas italian. E kjo ishte një plus për mua, se thash më në fond do provoj diçka që se kam provuar kur. Gjuhën italiane e dija shumë mirë dhe komunikoja me te shumë mirë. Të nesërmen shkova dhe e takova në recepcion, kërkova personin në fjalë që më kish afruar punë. U lajmërua me një herë, pas 10 minutave që u njoftu. Me një herë më ndihmoj të marrja çantat e rrobave që sishin të pakta dhe drejt në kabinën ku ai kish dhomën e fjetjes. Po unë i them, e habitur, ku do flej? U qesh dhe mu drejtua, pse as do të flesh këtu? Dhe me tha, po bëj shaka, por ti do flesh këtu, në këtë kabin, dërsa unë vet po marë një kabin tjetër. Isha gati t'i thoja që është vend ideal për atë punën, por ndalova. Më ndihmoj të rregulloja dhe muar rrobat e tia që kish aty dhe u largua për diku tjetër. Bas dy orve erdi dhe me pyti se a isha akomoduar plosisht. Bas i e reguluar tha, me thot hajde të tregoj vendin e punës. Deshi të me tregoj edhe diçka tjetër, por dikush e thiri në telefon dhe me thot edhe këtë herë s'po mund ta tregoj veglen, por herën tjetër t'i jesh e gatshme për surpriz. Unë busjesha se e dija se ku donte të dilte me atë fjalë, por isha e pa durueshme për diçka tjetër. Të nderuar miq të programit, do keni rastin që në tregimin tjetër të programit ton do të keni ndodhin tjetër ose sakt pjesën e dytë, se ka më tepër. Faleminderit që na ndiqni. Vazhdoni edhe me tutje
të ndiqni programet tona. Na ndiqni në pjesë